sot, sot premte ora 6, Top Albana Radio. Si u duk kjo kthimi i rezultatit që bëri Real Madridit të javë? Ishte pak i çuditshëm Redi? Se si u ringjall skuadra nga 2-0, duk një Liverpool që është rikthyer. Befas pastaj Vinicius, un kam Benzema. Me djalin tim të madh Jakobi që është tifoz me Liverpoolin. Kështu thot, pak se tjetër është me Parisin. Edhe duke par ndeshin, po shikojmë me shumë interes për të parë pikërisht. Edhe kur bëri golin e dytë të Liverpoolit, atë gjë sigurisht prapë nuk më bindi në kuptimin e kompaktësisë, formës lojtarëve. Domethënë, çfarë është ai momenti më që po flisim pak më parë? Nëse Salah në Liverpool të mirë, po them në moment të mirë të skuadrës, të vetes e tjerë tjerë, duke një lojtar i gati i pakapshëm, brillant, intrapretend në gjërat që bënte, tani në një moment jo të mirë, është një lojtar konfuz, është një lojtar i cili nuk e di më, është më një siguri për Liverpoolin e tij, po kjo gjë mund të thuhet për shumë lojtar të Liverpoolit tani. Për portierin e thuhet këtë gjë. Për Van Dijk thuhet e njëjta gjë. Për Fabinho thuhet e njëjta gjë, i ngadalt edhe kujtimi se çfarë. Kjo mund thuhet për Nunes, po për shumë gjëra. Gjithanjëkohësisht, janë gjithanjëkohësisht. Ky momenti i Liverpoolit është një moment kthese, është pika më e ulët që Liverpooli mund të kishte. Dhe përballë ka një skuadër e cila është se Terali nuk është se vinte në momentin e vet. Nuk kishte në moment mirë, por ama shikon mënyrën se si qarkullon topin. Pra ai fluiditeti i qarkullimit topit tregon teknik shumë të lartë, po të rëgohet dhe këtë thjellësi mendore, këtë thjellësi psikofizike. Ka një diferencë shumë madhe, t'i hapësh topin, ti e duke zhvilluar aksionin, t'i hapësh topin ati shokut tënd, një metër për para, që ai ta çojë topin pikërisht në atë krah që ti po e zhvillon aksionin, dhe t'i hapësh në vetë ose pak më mbrapa. Kur shikoni nga një loj me ngërçe, që topin ngez, duke si ata nuk janë mirë, është pikërisht kjo. Real Madrid atë ditë sidomos, po edhe në ditë vetë atë normale dhe të mira, do të thonë tregon një cilësi shumë të lartë, ky cilësi pasaj e mbledhur dhe momentin jo të mirë të Liverpoolit e bën këtë diferencë se Liverpool nuk shepsuan në 5 gole brenda fushës saj. Ishte rekord historik duket. Kur pyeta për 5 lojtarët më të mirë në botë, kisha parasysh që të gjithë ne këtu do thoshim Vinicius. Un mendoj që ai është një lojtar i jashtëzakonshëm që mund të jetë direkt mbas Mbappes. Un s'kam parë lojtar që të çekulibroj më shumë se ai. S'kam parë që ka i goli një herë që bëri, un s'kam parë që ai të jetë maksimumi potencës muskulare, i hapësirës, i kohës, i momentit. Ai është një gjë e frikshme që po i vjen futbollit sot. Dhe 80% fitores, patjetër që Reali ka gjithë nuatit, ka Modrić në ditët më të mira ditë, ka Benzema që u ringjallë, tha pritse jam kampion i botës. Nuk është i por, bën Militan, por këta ka, nuk është se do të thënë nuk e di. Por atë ditë tregoi domethënë që Vinicius ishte diferenca. Ai ndjeshi përveç që shumë e veçantë nga kjo që ndodhi, por kishte edhe gafa spektakolare. Nga dy anët. Pash nga dy anët. Pash një intervist, sidomos këtej nga ana e Liverpoolit. Ata thonën që cili ekip Premier League mund t'ia bënte kaq asfalt, kaq shtruar kundërshtarit ndeshjen. Kurse Carragher, që ishte i ftuar në intervist, tha unë do t'i merja le Van Dijk-ut, personalisht ati, a do mlejoj mua t'a bëj një ndeshje? Jese, e di pse... Ja, t'i bëj një ndeshje, tha, sepse ka... Ko, unë kam dëgjuar miqë shok, që dhe ku Liverpooli ka qenë mirë, në Angli ka një lloj kritike për Van Dijk-un dhe për lojtarët e qendrës të Liverpoolit. Atë ditë u hapën plagët fare. Po. Dhe ajo që të kujton kjo ndeshje Manush, ti që i ke qef të arkiva, do të kujtoja një ndeshje të Muhammed Alis. Mm-hmm. Ratë dy herë knockdown, po. Dhe pasaj i futi 5 grushta kundërshtarit dhe nuk u qua më. Dhe kjo ndeshje të dali kështu Liverpooli me këtë është hall shumë i madh. Bashku ke meritat e Real Madridit, duhet të diskutosh Liverpoolin. A është më vërtet kjo dramë që pse Liverpooli, gjendja Real e Liverpoolit? Edhe ajo e Carragher gzim është kështu sepse Jimmy Carragher është opinionisti i Sky-t që është që pjesë mbulon pjesën e Liverpoolit, sepse ka qenë ish lojtar atje etj, edhe pse ai është i pamshëm ekipet e tjera. Dhe Van Dijk ka thënë që duke qenë se ky është shumë prezant, është shumë i mirë në fakt, është shumë cilësor si opinion në futboll. Si mbrojtës. Tha që te Liverpooli jon, tha ai, Carragher nuk do futet dot te kjo kaça e mbrojtës. Dhe ai prandaj tha këtë. Atëherë tha, meqense ai e tha un po i them që un tek siç po luani un luaj në vend tënd, tha ai. Pra në vendin tënd pikërisht. Ose merr me ata të tjerë. Po. Në vendin tënd luaj. Kjo që thotë do kishte vlerë me çdo skuadër tjetër të botës. Po përballë kur ke Real Madrid përballë zbet pak si vlerë.
Ja kanë bërë gjithë vetë. Reali apo kujdo atë? Jo, ja bëri vjet më, ja bëri Chelsea. Ja bëri kujdo atë Reali. Ka një mekanizëm çuditshëm që ka vetëm ata. Është për masa skandaloze. O, edhe. O zotri, është Reali që i bën këto dhe ne na duket si e lehtësot. Është Reali që i bën. Ke 2-0. Po ti përpara. Po të kishte. E tha dhe Redi, ai është Real, kuptohet, po ato ja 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 dha dhuratë kundërshtarit. O Edi, po të kishte dalë 2-3. Okej, do thosh, po 2-5. Po s'ka një historinë Champions League-s u bëshifsha kur ka nga një ndeshje me 2-0, në asnjë rast ka pas 3-2. Ka pas disa 2-2-sha, 5-2 s'ka pse ekziston fare në logji. Sidoqoftë do guxoj. Asgjë s'ka mbaruar. Ja, si ta kthej këtë fare. Jo, pak mirë që s'e klop ashtu tash. E di pse tema s'e ka mbaruar? Megjithëse me këtë rregullin e golit, ai shumë gabime pati Ernëshi. Pati shumë gabime Ernëshi, saqë nuk i diet. Edhe Klopi ashtu tha atje po. Dgjoj me karakteristikat që ka Real Madridit, do me ata lojtarë aq të shpejt, mbani mend kur City që ishte në avantazh, jo këtu, dhe i mungonte Walker në ndeshje. Jo, i doli në moment Walker, doli Walker sepse u dëmtua. Që s'po dini që atë bërë një kujti vini për që të mbante Viniciusin. E të në që orientimi kishe. Merë mënda një kje, të këtë dhe tre gole në avantaj, dhe ti të shkosht të asulmoshe, të dhe që mund të bëjnë atë mbrapa. Se nuk është vetë Vinicius, është Benzema, është Rodrigo, të ata janë të gjithë, ata janë shi gjithë. Është Valverde, si t'ja bësh? Taktikisht shumë ore, ose që mund ndodhi ore. Të gjithë janë ore Valverdret e tjerë i kanë gjitha me City kanë këto Valverdra të gjithë. Vinicius është diferenca o çer, vënë një kokë, është si Benzema në nivele ajër. Fakt ai u ndeshë. Ore zotëri, goli aty ishte. Po tek pulla ime dhe golin e aksionit, edhe asisti të gjitha bashkë i bëri gjithë aty do. Pyetje kam unë kështu. S'mund ta menaxhonte Liverpooli më mirë 2-0? Më mirë. Po si laj frymarrje. Ose pse tani ti je 2-0? Që rastishmë ai goli. Ata vazhdojnë së në mund e Liverpooli. E diqar, a i së të manushin e vërtet, sepse a i Vinicius në atë moment, a i e bërin momentin më të mirë të Liverpoolit. Pra, nuk është e Reali po bënde diçka si ekip, e bëri vetë golin e tyre. Po dakord, po. Ai goli që ktheu. Gol tek pulla i ata pasaj po tu kthyen, ata po të erdhen në. Filloi u ndjen mirë në kushte. Po, filloi në stadium s'kishte më presion, fillonte lojën vetë. Petit bote Modric ke 5-2 çaj bote lojës. Është fantastike. Nga ajo që shofun për shkak ndryshe nga Barcelona, Reali kamuflohet, çon kur do lojë fizike fut Kamavingën, Chouaménin, Kameleon. Gjithto. Lojtarët që ka për fizik. Se kur do lojë të bukur, kthehet ke Asensio. Sebajos, domethënë Barcelona si ka 7 lojë si e do vet. Me këto emra, Asensio Sebajos, aman të keqe. Jo problem, jo po merr Moratën prap, aman të keqe. Po do të shohësh. Ore ka një dhe vetëm një që është Vinicius dhe mbaj mend prej meje, të tjerët i ke kudo. Kudo, edhe mor Benzema u krye atë ditën se ka qenë për tok dhe të tjerët janë klute. Mosarose Vinicius luajti me Mallorcën para 2 javësh, është shante gjithë stadiumi. Tjetër gjë Vinicius Champions League. Tjetër gjë vitrinë e rëndësishme. Kur shikon se Bayern me Realin, po se Bayern. Se Bayern po i zë vendin Modric. Se Bayern super kampion. Po rinovoi kontratën me Realin. Po di si janë këto, se dishë mërzitur Sergio Ramos, i tha trajnerit do të marrë mën kombëtar. Po. Edhe ishte gjithë Spanja që fliste për Sergio Ramos. U dashë qyçi që ka ikse Sergio Ramos. Ta duam me kthye atë. Kuptoti si po mirë, kush mbrojt spanjollë është më mirë se Sergio Ramos. Ja, të themon që ndomarin. Të gjithë gjeni të Real Sociedad. Po mirë, është me origjinë pak nga Franca, siç është. Po. Jo më Lisbon, është francez tamam. Ja, ka basket larg. Te zona basket, domethënë që luan. Jo më francez. Se mori Franca dhe do martuaj, sa i do me ke Franca. Po mund të luajmë me të dy Sergio Ramos. Kur luan Sergio Ramos, po luan. Luan parë Laporte. Laporte luan me Manchester City. Po luan shumë. Ai Sergio Ramos, po ti të kombëtarët do bëj vetëm gafa të frikshme. Është skandal Sergio Ramos, po të ta themi bindit plot. Mund të shqyrë shqyrë të Spanja nga e. Skandal është Spanja, ku do të? Po, sepse dhe i ka fituar Realin në Spanja me Sergio Ramos banush. Po pse me Sergio Ramos ka fituar? Po i ka fituar ata zotrit e tjerë. Sergio Ramos që të mbrojtë. Ja pra që me shoqën e City. Sergio Ramos. Rodri. Po si, pas ka luajtur titullar. Pas kemi vetëm ne probleme me kombëtarët, ja dhe lojtarët e Spanjës s'u bëj luajtur. Spanja motra jonë e madhe është. Ah, Oxima motra jonë e madhe. Rini edhe një gjë që mos ta kthenin hallet e brendshme se edhe një gjë që ka ndryshuar këtë javë është që italianët kanë fituar të gjitha. Është çuditshme. S'kishte ndodhur kështu shumë vite që gjithë skuadrat janë fituar në Europë. Në Europë. Të gjitha. Gjitha kanë fituar. Gjitha u kualifikuan. Edhe në Champions janë gjitha me fitore me avantazh në shërbim. Më shkruajnë shumë miqtë e mi në Instagram, m'fal Oxim se është për ty e gjitha kjo. Dhe më thonë, të lutem për hir të parkondiçës që keni në proces dhe në paso, dedikojni
disa minutat sinqerta Napolit. Dhe kush më mirë se Gzim Sinematik ka një 2 minutë zbukur për Napolin, për gjithë djekësit e shumë të kësaj skuadre, të këti futbolit, të këti realiteti. Sinematik, Napoli. Gzim ishme Kalerin, fakt po hajt. E do Napoli. Êshtë një variant. Êshtë një variant jugu. Qënë si fosë i Kalerin, gjithë më mbojnë me këto. Vetëm e disha më përqenë nga Napoli, më nëshë që i këthejnë tani tifosët, i kërkojnë falje presidentit De Laurentiis. Thonë ti largo, është pse më antipatiku. Tash i thonë se ka napolitana i me origjinë. Ai që ka Laurentiis nuk e di tani. Jo, e lexova diku nuk është Napoli Napoli. Puna është që ja kërkon gjithë bota dy ato dhe thotë unë nuk kishes më. As Osimhen, as Kvaratskhelia. Që i kërkojnë gjithë. Por nuk i dihet ta pastaj. Po ti që kanë deri ka bëj Italis. Napoli manush se deri para ca muajsh quaj Italia e vdekur për futbollin cilësor. Tash i del një ekip italian dhe pretendon Champions League-n. Po ajo ka vdekur Serie A, por ama vet kampionatin Serie A me këto ekipe që ka të kualifikuara tregon që nuk paska qenë gjendje kaq katastrof sa gjykohej. Shikoj ku janë tani. Ajo falje nuk mund t'jepet, nuk mund t'jepet gjithmonë përcaktimi që ky futboll nuk prodhon më, nuk ka më se ç'a t'japi në Evropë. Nëse Napoli do fitojë Champions League-n, që unë uroj inshallah të ndodhi, sepse ata mendonin që nuk do kalonin më kur periudhë si me Maradonën, shikoj tani se kush janë lojtarët. Deri para ca kohësh Juventusi e ka shpërfillur ofertën për Kvaratskhelian me 20 milionë euro. Të kujtohet rëndi? Po. Me 20 milionë euro nuk e kanë gjykuar që është për nivelin e Juventusit. Kurse sot ai është në treg botror nga lojtarët më interesant. Napoli do t'i kërkojnë falje edhe ca kolegë të Sky Veriut, se shoh ca studio ti në Milano. Ka shumë njerëz që deri tani Napoli na tani historia duhet ndryshoj favor Napolit.